Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën gj. Gj e madhe e shtypit dhe gj e vogël e shtypit. Çfarë vëmë re? Shkronja gj është një shkronjë dyshe e përbërë nga shkronja g dhe shkronja j. Por kujdes, kur ato janë bashk, lexohen gjithmonë si një shkronjë e vetme. Gjithashtu, kujdes në shqiptimin e shkronjës gj. Pra, kujdes kur themi gr dhe kur themi kur shkronja dyshe gj. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës gj. Gj e madhe e shtypit. Shkronja gj e vogël e shtypit. Le të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. Pra e shohim të shkronjat e dorës, që dora nuk shkëputet. Gj e madhe e dorës dhe gj e vogël e dorës, pra që dora nuk shkëputet, pra tek shkronjat e dorës. Shumë bukur, le të shohim dhe një fjalë që fillon me shkronjën gj. Nga vizatimi, cila është fjala gjethe. Shumë bukur. Ja ku e kemi dhe tek teksti figurën, pra fjalën gjethe, e cila fillon me shkronjën gj. Le të mendojmë të gjejmë së bashku me mësuesen fjalë që fillojnë me shkronjën gj ose në trupin e tyre kanë shkronjën gj. Për shembull, gjalp, gjelpër, gjinkall, gjese kishin fjalën, gjysh, e shumë fjalë të tjera të cilat mund të mendojmë dhe të gjejmë me shkronjën gj. Mësuesja po lexon fjalitë që kemi këtu tek teksti. Unë kam një gjysh dhe një gjyshe. Ata jetojnë në Gjilan. Gjyshi im quhet Gjergj, gjyshja ime quhet Gjen. Ja ku e kemi gjyshen dhe gjyshin. Kujdes pra tek fjalët që kanë shkronjën gj. Ja ti gjejmë së bashku me mësuesin tek fjalitë që lexova. Gjysh, gjyshe, Gjilan, gjyshi, Gjergj, fjalë që edhe fillon me shkronjën gj dhe mbaron me shkronjën gj, gjyshja dhe fjala gjen. Ju tek libri digitalizuar mund të dëgjoni fjalitë dhe të përsërisni që të shikoni me kujdes pra se shqiptimi i shkronjës gj. Ku e shqiptojmë drejt, e shkruajmë dhe drejt tek fjalitë që kanë shkronjën gj. Unë kam një gjysh dhe një gjyshe. Ata jetojnë në Gjilan. Gjyshi im quhet Gjergj. Gjyshja ime quhet Gjena. Duke dëgjuar dhe ju mund t'i përsërisni. Te kushtimi një, ne do të gjejmë dhe do të rrethojmë shkronjën gj tek fjalët që kemi dhe ju do të numëroni sa shkronja gj të madhe të shtypit dhe gj të vogël të shtypit, pra do të gjeni tek fjalët tek teksti. Për shembull, ja mësuesja po fillojmë tek fjala e parë, fjalën gjysh e kemi shkronjën gj të rrethuar. Gjergj, kemi fillon me shkronjën gj, kujdesë, shkronja gj është shkronjë dyshe, nga shkronja g dhe shkronja j, pra kujdes kur të rrethojnë, pra sakt dhe shkronjë g dhe j, se kur janë bashkë ato lexohen si një shkronjë e vetme. Pra, fjala gjergj fillon dhe mbaron me shkronjën gj. I gjelbër, përsëri këtu, rrethojmë shkronjën gj, kështu ju do të vazhdoni tek fjalët e tjera, mësuesja po i lexon, ju gjeni dhe i rrethoni dhe numëroni se sa shkronja gj do të gjeni. Kemi fjalën gjyshe, gjilan, i e gjatë, gjashtë, gjakov, gjej, gjëmp, gjirokastër, gjelbëroj, gjigant, gjethe, me fjala gjena. Çfarë vëmë re? Disa fjalë janë shkruar në shkronjë të madhe të shtypit. Kemi fjalën Gjilan, Gjakov,
Gjirokastër janë emra qytetesh, e kemi mësuar që shkruajmë shkronjë të madhe, ju mund ta dini sepse edhe në gjuhën, në shkollë, në vendin ku jetoni, pra emrat e qyteteve dhe emrat e njerëzve, ne i shkruajmë shkronjë të madhe, kështu edhe në gjuhën shqipe. Gjilan Gjakov janë emra qytetesh në Kosovë, Gjirokastër është emër qyteti në Shqipëri. Gjithashtu kemi dhe fjalën Gjena, që është emër njeriu, pra shkruajmë shkronjë të madhe të shtypit. Kalojmë tek ushtrimi 2. Tek ushtrimi 2 do të plotësojmë shkronjën G tek fjalët poshtë figurave, pra dhe figurat na ndihmojnë që të kuptojmë, duke zvendësuar, duke plotësuar shkronjën G, na formohet fjala gjel, gjyshe, gjasht dhe fjala gjarpër. Po kështu edhe tek ushtrimi 3, ne do të plotësojmë fjalët me shkronjën gjë. Kujdes tek emrat e njerëzve që do të plotësojmë me shkronjën gjë të madhe të shtypit. Duke plotësuar pra na formohen fjalët gjese, gjergj, tek fjala gjergj, gjëja e parë gjë që fillon me shkronjën gjë, si do të jetë? Do të jetë shkronja gjë e madhe e shtypit sepse është emër njeriu. Gjuri dhe fjala gjuha. Tek pjesa e gramatikës, mësuesja po lexon fjalitë që kemi këtu tek teksti dhe i diskutojmë së bashku. Si quhet gjyshi yt? Gjyshi im quhet Gjergj. Si ka emrin gjyshi yt? Gjyshi im e ka emrin Gjergj. Si quhet gjyshja jote? Gjyshja ime quhet Gjenë. Si ka emrin gjyshja jote? Gjyshja e ka emri Gjenë. Çfarë po mësojmë sot? Shikoni me kujdes fjalën e vogël si me ngjyrë të kuqe. Pra po mësojmë të bëj pyetje me këtë fjalën si, si quhet, si quhet gjyshi y, si quhet gjyshja jote. Gjithashtu, ne po mësojmë të pyesim në dy mënyra kur duam të mësojmë emrin. Pra, si quhet gjyshi yt dhe kujdes vendosim pikë pyetje dhe në këtë rast se përgjigjemi. Gjyshi i quhet Gjergj. Dhe një mënyrë tjetër për të pyetur dikë se si quhet, pra si e ka emrin, pra kemi edhe pyetjen tjetër. Përsëri me fjalën e vogël si e ka emrin gjyshi yt? Si përgjigjemi në këtë rast? Gjyshi e ka emrin Gjergj. Më pas për gjyshe. Si quhet gjyshja jote, pra kur pyetëm për gjyshin, si quhet gjyshi yt, dhe kur pyesim për gjyshen, si quhet gjyshja jote. Si e ka emrin gjyshja jote, gjyshja e ka emrin Gjen. Pra, ne përveç se po mësojmë të bëjmë pyetje me këtë fjalën si, po mësojmë dhe dy mënyra se si të pyesim dikë, pra si quhet, si e ka emrin. Ne të ushtrohemi dhe ne duke bërë pyetje përgjigje, si shembulli tek libri, duke formuar dhe dialog të thjeshtë. Ja ku kemi këtu tek teksti. Si quhesh ti? Unë quhem Gjergj. Si e ke emrin? Si përgjigjeni? Unë e kam emrin Gjergj. Pra, ku pyesim si quhesh ti, unë quhem, dhe ku pyesim si e ke emrin, unë e kam emrin. Mamaja quhet Gjena. Babai quhet Gjon. Tek ushtrimi 4, rrethoj fjalën e duhur. Ne të shohim fillimisht me mësuesen figurat që kemi tek teksti. Çfarë shohim? Pash figurat të tregon bar, pem, një djalë dhe një vajzë. Ne duhet të rrethojmë fjalën që përshtatet me fjalën bar. Si themi bar i gjelbër apo e gjelbër? Themi bar i gjelbër. Si është pema? I gjelbër apo e gjelbër? Pema, pem, e gjelbër. Për djalin, si është djali? Djali është i gjatë, pra themi djalë i gjatë. Për vajzën, vajzë i gjatë apo vajzë i gjatë? Përshtatet, si përshtatet, cilin bëj emër që tregon një cilësi përshtatet me fjalën vajzë? Vajzë e gjatë. Shumë bukur! Ne të dëgjojmë së bashku me mësuesen Vjeshën që kemi këtu tek teksti me kujdes sepse duhet të gjejmë një fjalë që mungon. Prandaj dëgjojmë me vëmendje.
Gjergj Gjumashi, shoku ynë, gjë e gjëza po lexon, por të gjitha si mbaron, sepse e pushton. Pra, po lexon dhe njerë mësusja dhe me ndoni, Gjergj Gjumashi, shoku ynë, ja ku e kemi dhe këtu tek figura Gjergjin, Gjergj Gjumashi, gjë e gjëza po lexon, por të gjitha si mbaron, sepse... Qëfa shohin kapur dhe gojën? Cila fjalë mungon? Sepse gjumi e pushton. Ju më të mësoni dhe vjershën për mandësh. Dhe të gjeni dhe shkronjat gjë tek fjalët pra këtu tek vjersha. Kë ishte edhe mësimi për shkronjë gjë? Qëfa mësuam sot? Pra ne u njohëm e shkronjë gjë, qëfa tham? Shkronja gjë, shkronjë dyshe, e po të bëmë nga shkronja gë dhe shkronja gjë, por kujdes, kur janë bashkë, ato gjithmonë konsiderojnë, pra janë shkronjë, si një shkronjë e vetme, gjithashtu shkronja gjë futet në grupin e bashtingëlloreve, pra është bashtingëllore. Ne mësuam të gjenë tek fjali tek libri, të shqiptojmë drejt fjalët që kanë shkronjën gjë, sepse kur shqiptojmë drejt dhe i shkruajmë sakt fjalët që kanë të shkronjë, ta rrethojmë, të plotësojmë tek fjalë, pra të mësojmë dhe shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën gjë. Gjithashtu, çfarë mësuam sot? Ne u praktikuam, pra mësuam të bëjmë pyetje me këtë fjalën e vogël si, dhe të mësojmë dy mënyra se si mund të pyesim për dikë, si quhet, pra si të mësojmë si e ka emrin. Pra, si quhet? Dhe si e ka, si quhet, dhe si e ka emrin. Pra, si quhesh ti, si e ke emrin. Më pas, për shtatëm, fjalët që tregojnë cilësi, si është bari, si është pema, si është djali, dhe si është vajza. Dhe në fund, pra, mësuam dhe vjershën të tek libri. Dhe si gjë e gjës, pra, gjetëm fjalën Gjumashi, që përsëri është një fjalë që fillon me shkronjën gjë. Mirë ta kofshim në mësimin e ardhshëm.